Falinderit të nderuara nën kryetare e kuvendit të Republikës, të nderuar deputet të kuvendit të Kosovës, të nderuar kabinet qeveritar, bugjeti i Republikës Kosovës për vitin 2024 do të jetë 3 miliard e 314 milion euro. Ai do të jetë bugjeti i mbrojtjes dhe i sigurisë, për çfarë kemi ndar 370 milion euro ose 22% më shumë se sa aktualisht. 153 milion euro për Ministrinë e Mbrojtjes dhe 216 milion euro për Ministrinë e Punëve të Brendshme, më së shumti ndonjëherë. Ushtri sonë të cilës ja kemi rritur buxhetin për më shumë se dy fish, prej kur kemi ardhur në qeverisje dhe numrin e ushtarëve për më shumë se 2/3, do t'ja shtojmë 600 ushtarë më shumë në vitin 2024. Kurse policia jonë që ka 850 policë të rinj gjatë qeverisjes sonë, vitin tjetër do t'i ketë edhe 500 rekrut të tjerë dhe 21.7 milion euro për investime kapitale ose 9 milion euro më shumë se sa këtë vit. Buxheti vitit 2024 do të jetë po ashtu prioritet në programin tonë qeverisës sa i përket nevojave të qytetarëve për një ekonomi të fortë, me më shumë vendet punës për shëndetësi gjithë përfshirëse, me shërbime më të mira, arsim të zhvilluar me cilësi më të lartë e sundim të ligjit me drejtësi të reformuar. Për gjatë gati 32 muajve të mandatit ton, ekonomisë ju shtuan 60.000 vende pune, ku gjysmet punësuarve janë 33 në moshën 25 vjeqare. Vetëm për mes platformës së punësimit Superpuna, për 8 muaj që nga funksionalizimi saj, janë punësuar mbi 7703 mes moshës 18 dhe 25 vjeç, që i bie parafërsisht diçka më pak se 1000 të punësuar në muaj. Andaj për të vazhduar me nxitjen e punësimit në sektorin privat, në buxhetin e vitit të ardhshëm kemi ndar 29 milion euro për masat e punësimit. Ndërkaq sa i përket sektorit publik, siç kemi thënë edhe në shkurt të këtij viti, koeficienti i pagave në sektorin publik për vitin 2024 do të jetë 110 euro. Do të vazhdojmë të investojmë në renovimin e spitaleve, përmirësimin e shërbimeve dhe blerjen e pajisjeve teknologjisë së fundit, ashtu që më të dashurve tonë në momentet më të vështira të tyre t'ju mundësohet kujdesi i duhur. Për vitin 2024, SSKUK-s i është shtuar buxheti për 25%, kurse shëndetësinë si sektor në tërësi kemi ndarë mbi 340 milion euro përfshirë edhe grantin për komunat. Për ndërtimin e qerdheve, zbatimin e reformave dhe mbështetjen e të rejave trive me bursa, së bashku me grantin që ndohet komunave, sektorin e arsimit do të mbështesim me 307 milion euro, apo rreth 20% më shumë se sa në vitin 2023. Ministrisë së Drejtësisë ja kemi ndarë 31% më shumë buxhet, ashtu që të zbatohen deri në fund reformat e Ministrën Drejtësi, sepse edhe zotimi ynë për këtë mandat qeverisës e për këtë legislaturë të Republikës ishte punë dhe drejtësi. 95 milion euro i kemi paraparë për mbështetjen tonë për nënat Lehona dhe fëmijët 9-16 vjeç, nga e cila deri më tani kanë përfituar mbi 40.000 gra nëna të reja dhe 373.000 fëmijë. Për vitin tjetër gjithashtu ndam 14 milion euro për banimin social, 11 milion euro për blerjen e objekteve të ambasadave të Republikës Kosovës në përbot dhe 65 milion euro për bujqësi. Do të ketë investime të reja kapitale në infrastrukturë rrugore hekurudhore, në zona të reja ekonomike, në diga e rrjetet tujsjellësit dhe në kapacitetet të reja energjetike, e për këtë kemi parapar një buxhet prej 860 milion euro. Vetëm për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit kemi ndar 58 milion euro për investime kapitale në sport e infrastrukturë për vitin që po vjen. Sepse festën dhe gëzimin për kandidaturën e suksesshme për lojrat mesdhetore 2030 duhet ta përcjellim me investime të menjëhershme dhe përgatitje të hershme për një organizim të suksesshëm. E trendi i njëjtë do të vazhdojë edhe për vitet pasuese, deri në
për mbushjen e planeve të investimeve deri në vitin 2030 që pritet të kapin vlerën prej 250 milion euro. Bugjeti i komunave në vitin 2021 ishte 547 milion euro, si vjet është 654 milion euro. Në vitin 2024 ai do të jetë gati 200 milion më shumë se sa në vitin e parë të qeverisjes son, ose 742 milion euro. Prej cilave 635 milion euro janë grant për komunat nga qeveria, kurse pjesa tjetër janë të hyra vetanake të komunave. Pra ky buxhet i qeverisë është po ashtu edhe buxhet i komunave. Për më tepër, buxheti i vitit arshëm, përsëri do të jetë edhe buxhet për shqiptarët e Luginës, Preshevës, Medvegjës dhe Bujanovcit, aty po ja shtojmë edhe 1 milion krahasuar me vitin aktual, pra nga 2 në 3 milion euro për vitin 2024. Kjo mbështetje është më e lartë ndonjëherë dhe është më shumë se të gjitha qeveritë paraprake marrë së bashku. Të nderuar deputet Kuvend Republikës, me projekt buxhetin për vitin 2024, forcojmë mbrojtjen e Republikës, e rrisim sigurinë e qytetarëve dhe e mundësojmë zhvillimin e vendit e mirëqenien e popullit. Andaj ju ftoj secilin dhe secilin për juve që me votën tuaj ta mbështesni atë. Ju faleminderit.